Rruga qëri dhe qytetin e Lezhës me njësin administrative të Kalmetit ka pësuar shembje në disa pjesë të saj, nga shirat e rëmbëshëm që përfshin vendin tonë në fillim të këtij viti dhe sodhën në fakt problematika të shumta. Edhe pse tashmë është bërë më shumë se një muaj që kjo rrugë ka patur shembje, deri më tani asnjë mas nuk është marrë për restaurimin e saj. Pasi paraqet një rrezik mjaft të madh për aksidente, duke qenë se kjo rrugë është mjaft e frekuentuar, banorët bënë dije se rreziku është tepër i madh dhe sinjalizimi i vetëm që kjo rrugë ka dëmtime janë disa goma makinash të vendosura nga vetë kalimtarët.